Sot, biznesi i vogël në Shqipëri po jeton një krizë dramatike. Edi Rama u premtoi tregtarëve rivitalizimin e biznesit të tyre familjar, duke i hequr së pari taksën e biznesit të vogël gjatë takimeve me tregtarët e vegjël në njësinë 5 në kryeqytet. Të rritur gjitha taksat, xhiro s'ka, lek s'ka, fukarallok në kul. Përderisa s'ka punë, ne kemi qira, nuk paguajmë dot qira. Kemi 2 muaj, 3 muaj që ham nga dhjamë. 14 vjetë. Taksat, gjithmonë rritje. E që taksës biznesit vogël i lehtëson? Atjetër po, gjysmë për gjysmë. Kështu. Një xhiro në rënje komplet, totalisht, domethënë ka një ulje skandaloze, domethënë që të arrish mos bësh punë fare, të dalësh edhe me zero, është s'ka ku të shkoj më keq, më krizë të madhe se kjo, që mos arrish as të lash qiran e dyqanit është skandal. Nga ana e tyre, tregtarët e vegjël u shprehen të dëshpëruar për sa i përket rritjes drastike të çmimeve, rritjes së taksave, rënies së fuqisë blerëse. Ne do ta heqim taksën e biznesit vogël sepse në total për shtetin në ark është $30 milion, është 0.5% e gjithë të ardhurave, po janë praktikisht dhjetra mijëra familje që jetojnë me biznes vogël. Për Partinë Socialiste, taksa e biznesit të vogël po asfikson biznesin. Momenti kritik që po kalon vendi dhe ekonomia shqiptare kërkon politika të reja dhe të qarta, duke filluar me një politikë tërësisht të re për taksat. Zerimi i taksës së biznesit të vogël është një emergjencë ekonomike, pasi rilindja shqiptare kalon përmes rimëkëmbjes së ekonomisë.